Por çfarë po ndodh? Po mbyllim një javë jo pak të rëndësishme dhe sa I takon gjeopolitikës, rajonit Ballkanit Perëndimor, me skërcënime të vazhdueshme dhe dukshëm protagonist mbetet Aleksandër Vuçiç, I cili duket se po kalon ditë vështira, siç ai e ka thënë, dhe do të flas brenda këtyre 48 orëve që në fakt tani janë më pak se 48. Çfarë do të presim? Dajmë një bisedë sot me njësin shumë të mirë të çështjeve të rajonit, gazetarin Ben Andoni. Mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se vjen. Kënaqësi që jemi ne, zoti Andoni. Vendim I turpshëm dhe skandaloz, nëse bëjmë një përmbledhje të zhvillimeve të javës, se quajti Serbia atë që ndodhi me Kosovën, që hodhi një hap para drejt antarësimit në KIE. Ka kohë, megjithatë, ka një debat plenar në prill, votimi përfundimtar është në maj, megjithatë, dukshëm është mbi një muaj kohë, të cilën Serbia mund ta shfrytëzojë në dëm të Kosovës? Nuk e besoj. E para, siç dhe ju bët paraqitjen pak më përpara, është e katra herë që zoti Vuçiç në tre vitet e fundit thotë që na presin kohë vështira, por në fakt kohët e vështira të tij janë thjesht momente kur ai kërkon kohë për të fituar kohë. Dhe këtë ja ka arritur deri tani. Duhet si në vëmendjen tuaj dy vite më përpara. Kur ai bëri një lajmërim të tillë, ka qenë gati fillimi I pranverës së dy viteve më përpara, për herën e parë se kjo është hera e katërt në Mosgaboj, dhe në fakt nuk është se ndodhi diçka. Ai thjesht theksoi problemin që Kosova gjendet përballë realiteteve të reja, të cilat janë jashtë asaj që ne kemi në kornizën tonë, por ndërkohë dukshëm Serbia për hir të vërtetës është e mikluar dhe në momentin që ne po flasim më shumë kjo po bëhet sërish për pjesën e brendshme ju e dini që Beogradi ka probleme për zgjedhjet ku opozita pritet të shkuar opozita pritet që të fitoj dhe nga ana tjetër ju e dini që brenda edhe koalicionit ka probleme në Serbi dhe gjitha këto Zoti Vuçiç po mundohet që t'i mbuloj me Kosovën. Në mendimin tim ka një paradoks shumë të madh, sepse ju e dini që Serbia mbahet me doktrinën e neutralitetit. Në fakt, armatimi I saj, qëndrimi që ka mbajtur ndaj luftës në Ukrainë, që do të thotë mbështet indirekt dhe direkt Ukrainën për integritetin, sepse ka problem në vetë, dhe nga ana tjetër nuk është ndër vendet për sanksione ndaj Rusisë. E tregon një vend që de jure shfaqet si neutral, por de facto është një shtet jashtëzakonisht problematik. Dhe mbi të gjitha, thjesht angazhimi shumë I madh I NATO-s në orët e fundit tregon që Serbia po përgatitet për skenare të cilat janë problematik. Nëse do ma lejoni, doja t'ju thoja që janë dy aspekte shumë të vështira. I pari është ai që po ndodh me Republikën Serbska, I cili etnitet I cili nuk po e njeh federatën, ndërkohë që pak orë më përpara federata e Bosnjë-Hercegovinës mori të drejtën e vendit për në Bashkimin Evropian dhe tashmë dhe atë e pret momenti kur do bëjmë mbledhjen e parë ndër qeveritarë. Dhe ju kuptoni paradoksin tani që subjekti Republika Serbska I del përballë një angazhimi të Bashkimit Evropian. Dhe po themi që në të gjithë këto dalje zoti Vuçiç gjithmonë më shumë po bëhet qesharak pak në vendin e tij dhe më duket që kjo retorikë që përdor më shumë tregon atë blerjen e kohës së tij të vazhdueshme dhe nga ana tjetër bjerjen e krediteve shumë të mëdha. Do të thënë gjithmonë më shumë po bëhet një interlokutor shumë I vështirë edhe për perëndimin I pabesueshëm dhe mbi të gjitha një subjekt I cili ka krijuar probleme. I pabesueshëm, por duket sikur vazhdon të përkëdhelet nga ana e ndërkombëtarëve. Edhe zonja Bakojanis, duke lexuar raportin për Kosovën, tha që nuk do të ketë kushtështesë, megjithatë analistët kanë nxituar të kujtojnë fjalët e Escobar gati dy javë më parë, shpronësimet në veri dhe asociacioni. Ani Vuçiç dhe Daçiç, të dy bashkë vazhdojnë të lobojnë kundër Kosovës përkundër asaj që janë ndakordsuar më shumë se një vit më parë, edhe në Bruksel dhe me aneksin e Ohrit. Tani ndërkombëtarët ku janë? Ka ndodhur diçka.
që duhet të sjellë prapë në vëmendjen tuaj. Plani real është plani franko-gjerman. Është mbi Brukselin dhe mbi orën. Tashti, momentin kur pala serbe bëri një shkarje në duke për mos të afirmuar, ishte momenti tamam për të fituar kohë dhe pasaj letra që bëri zonja Bërnabiç kur ishte kryeministre, sepse tani është kryetare kuvendit në në Serbi. Në Serbi tregoi që ata nuk e njohin më si dokument. Dhe paradoksi është që i kërkojnë Kosovës angazhimet e saj, që është krimi asociacionit. Dhe paradoksi tjetër i madh është që duke kërkuar indirekt asociacionin nga një subjekti që ata i quajnë akoma krainën e tyre, as republikën e tyre, po krainën e tyre, sepse ata nuk janë federat më dhe nuk mund ta njohin, e bën që paradoksi të kapi paradoksin, prandaj po them që po bëjnë çesharak dhe në qendrimet e tyre. Dhe në qofë se patë sot ka pas një lëvizje shumë interesante të bashkimit Europian, e lajmëruar, por që njeriu që është marë me lehtësimin e dialogut, tashmë për humbjen e kredibilitetit, për mos qasjen mirë ndaj palve, tashmë vërtet është graduar si ambasadori BE-s në Zvicër, por nga ana tjetër ka treguar edhe mungesën shumë të madhë të mekanizmave ekzekutiv të bashkimit Europian. Dhe po mendoj në këtë moment që Kosova ka bërë hapa të lehtë, pak problematik me Zotin Kurti përsa i përket të themi mos rakordimit në disa momente të zërit me Shtetet e Bashkuara, por hapat kujdesshëm që duhen vlerësuar për pjesën e sovranitetit. Dhe përveç vonesës shumë të madhe, në mendimin tim, duhet të bërë komë për para njoja e kadastrës së manastirit të Deçanit, sepse është vendimi i gjykatës kushtetuese. Dhe vetë vendosja po tregon që ka probleme me gjykatën kushtetuese. Tashmë atyre u duhet që të veprojnë shumë lehtë dhe me kujtes dhe për asociacionin. Por dhe sa i kanë bërë para pritë, sepse kanë thënë që neve jemi dakordsuar, por për deri sa nuk do marrin antarësimin e tyre në Këshillin Evropian, nuk janë të detyruar që ta bëjnë. Kjo është pjesa e problematikave të procedurave, që duke mos pasur shumë koka të ftohta, sjell probleme në shmangin e vëmendjes së publikut. Dhe ju e dini tashmë që Kosova gjendet dhe përballë një realiteti ndryshe, dhe ky realitet ndryshe lidhet me kërkesën për zgjedhjet e parakohshme. Po, se këtu doja të dilja, në fakt, me gjithatë për qëndruar dhe pak, largimi Lajçakut, është lehtësi për Kosovën në dialog? Po, mendoj që po. E para, sepse individi që do vi me një metodologi tjetër qasje, o mendoj që mungon edhe një halk problematike, që është Zoti Borrell. Sepse dhe Zoti Borrell, mos haroni që vjen, jo thjesht nga një vënd, që nuk e ka njohur Kosovën, po dhe vetë në fillimet e ti nuk ka pasur qasje të mirë në Kosovës. Ndërkohë që Kosova ka njerëz, ka nevoj për njerëz, jo thjesht të kenë empati, po të jenë njerëz të cilët e respektojnë ligjin në mënyrë gati drastike, sepse interlokutorët për balë Serbis hasin me problemet të jashtëzakonshme. E para me problemin e presionit rusë, problemin e presionit kines, mos haroni këtë, po dhe të vendeve të tjera në zhvillim, që duhet ju sjellë në vëmendjen tuaj, është India, e cila ka filluar të krijojë gjithmonë më shumë probleme, sëmos në subjektet e fuqishme ndërkombëtare, siç është Këshilli i Sigurimit, po edhe angazhime të tjera, po edhe vende të tjera. Dhe po mendoj që ky është momenti që Bashkimi Evropian të paktën para zgjedhjeve të ketë mundësin të zgjedhë një individ, për mua do jetë një zgjedhje përkohshme, sepse do priten zgjedhje dhe pasaj do vendoset për njëri cili të vazhdoj realisht dialogun, do jetë pak e vështirë. Dekord.
pashkuar përsëri tek politika e brendshme e Prishtinës mes atyre vendeve që u pozicionuan kundër Kosovës në votën kundër për antarësim në KIE, ishte Mali i Zi. Ka patur shumë reagime në fakt, edhe nga shqiptarët, ish kryeministri Abazovic ka thënë se gjatë drejtimit të qeverisë nga ana e tij Mali i Zi, por mbi gjitha shqiptarët ishin në krahët Kosovës. Çfarë ndodh tani me këtë votë edhe nga profesuesja e partisë proruse dhe proserbe që dukshëm ndoshta mund edhe të jetë premtuar një post në qeverinë e Malit të Zi, megjithatë mbetet për tu parë se çfarë do të ndodhë. Ju dini çfarë do thotë kjo votë? E shpjegojmë tamam në gjenologjinë e problemit. Ju e dini që Mali i Zi në modulin qeverisës që kanë bërë bashkoalicionin? Bashkoalicionin. Tashmë partia e Sonjës e cila votoi kundra dhe që kishte lajmëruar, u kishte vishë kishte lajmëruar votën e saj, do vinë në pushtet që do të thonë kanë vota për sëri. Dhe në këtë hap, vendimi ishte individual. Në momentin në hapat e mëtejshme, të gjitha vëndet do përfajsojnë votat e këshillave të tyre ekzekutive, e ekzekutiveve të tyre. Mali i Zi ka tre ministra shqiptarë dhe Zoti Gjeloshi që është dhe zëvëndës kryeministër, ka parlejmëruar që do e kondicionojnë votën. Por prapë kë nuk përbën një loj presjoni ashtë madhë, sepse personalisht nuk e disë si do ndërmeret vendimi, do e të kolegjal, apo do e të me shumisë të cilësuar dhe në ekzekutiv. Por problemi është që shqiptarve më shumë i kanë interesuar që të jenë në qeverisje, se sa të mendojnë për piketat reale, të angazhimeve të Mali i Zi, që do të thotë, qeveria re që ka ardhur, më përpara se të merrte votë besimin, ka qenë për çnjohjen e Kosovës, për daljen nga NATO dhe për heqjen e sanksioneve ndaj Rusisë. Kur erdhën në qeveri të treja këto, i hoqën e para nga presioni Shtetet Bashkuara të Amerikës, e dyta nga ndikimi i madh i bashkimit Europian, sepse ju e dini që Mali i Zi para ca kohësh ka qenë gati drejt falimentimit për shkak të angazhimeve të mëdha me Kinën dhe ka dalë garant bashkimi Europian për të. Ndërkohë që kemi një realitet të ri që tashmë ata janë në pushtet dhe qeveria e Zotit Spajç realisht do mbaj piketat e tyre ideologjike. Dhe ky është problemi shumë i madh. Dhe kësaj shtohet edhe problemi i përfaqësuesës së Bosnjës. Përfaqësuesja e Bosnjës vjen nga Republika Srpska dhe është dukshëm kundër Kosovës. Madje ju e dini që, vetëm të themi paradoks, me procesin e Berlinit, të gjitha vendet tona duhet të liberalizonin jo thjesht vizat, po duhet të kalonin tek njëra tjetra thjesht me ID. Dhe Bosnia Hercegovina është vendi vetëm për shkak të vetos që ka bërë dhe organizimit tyre Republika Srpska që nuk e pranon Kosovën. Ndërkohë që duan fondet, por nuk duan këtë. Dhe ja ku kemi hyrë tashmë në realitetet e bashkimit Europian, unë po mendoj që do ketë politik kret tjetër në dy hapat e mëtejshme, në asamblen e madhe të BE-s, pasaj në pjesën e Këshillit e Europës ku votojnë përfaqësuesit e ekzekutive. Unë besoj që Kosova ka marrë rrugë të mirë, dhe rruga më e mirë e Kosovës është afrimi me strukturat e NATO-s. Dhe ky është momenti që më pikant për Serbinë, e para sepse Serbia ka vetë angazhime me NATO-n, është partneri i NATO-s, po kuptohet partner këshillues, ka disa forma shumë interesante NATO si të merë, dikur ka qenë edhe Rusia e tjilë. Dhe ky është momenti që Zoti Vuçiç duhet justifikoj ideologjin e vetë drejtuse, po dhe ideologjin për Kosovën. Sepse, kjo është e fundit që duhet thënë, Bashkimi Europian ka bërë një nga gjërat më problematike për Kosovën. Gjatë gjithë kohës e proceset dhe dialogut, nuk e ndaloj Serbinë që në problemin e ngritjes e kushtetutës saj, mos ta fuste Kosovën në preambull. Duke futur Kosovën në preambull
Republika e Serbisë ka krijuar ngërçin më të madh edhe në marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, sepse në fund të çdo dialogu thonë që neve respektojmë kushtetutën tonë. Dakord, ka hyrë në lojë se ne themi vazhdimisht që ku e shihni influencën ruse në rajonin e Ballkanit, përmendëm rastin e Malit të Zi, Milora Dogdit në Bosnjë, e cili më njëherë pas takimit me Vuçiçin mblodhi asamblen kombëtare. Serbia dhe Republika Srpska duhet të jenë gati për gjithçka, dhe kjo e thënë nga njëri sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ndoshta një politikan që nuk ka më çfarë të humb, megjithatë thotë se nuk ka frikë dhe Republika Srpska po hyn në një fazë të re. Të luftës politike apo të çdo lufte tjetër. Unë do shtoja edhe zotin Vulin. Ishte një rikthim i tij, po. Ministri i Mbrojtjes, ministri i Brendshëm, njëri dekoruar së fundi në Rusi. Ju e dini që pritet që doktrina e tyre botës serbe, ku përfshihet Mali i Zi, Kosova dhe Republika Srpska, të shpallet, ata shpallur, dhe Dodik e ka thënë që kjo herët ose vonë, kjo do të bëhet. Dhe kjo një farë mënyre prashton gjithë realitetet integruese që kërkon Serbia në Bashkimin Evropian, rrugën e Malit të Zi, po dhe rrugën e Bosnjës. Dhe këto janë paradokse tashme që Bashkimi Evropian duhet i përcaktoj me vija të kuqe. Dhe kjo është momenti që Zoti Dodik bën pjesën e njeriu të fortë, por ndërkohë në mendimin tim, ka vetëm oksigjenin e Rusisë. Sepse Rusia, sa do e fort që tjetë, sa do që ta ndimoj me pjesën e energjisë, nuk mund ta ndimoj me pjesën tjetër. Qofë Republika Srpska, Mali i Zi është shteti pavarur dhe është shteti gati me hapat më të mëdhej drejt integrimit, janë shumë afër Bashkimit Evropian se sa kjo e botës serbe. Ecim dhe i rikthehemi bisedës me zotin Ben Andoni për ta përfunduar në fakt me dy zhvillimet ju nisët i përmendi pak më parë. E para, skenari ose më saktë kërkesa e vazhdueshme këmbgulja e opozitës në Kosovë për të çuar vendin drejt zgjedhjeve të reja, duan rrëzimin ose me mocion mosbesimi ose ato thon rruga më e lehtë është dorëheqja e zotit Kurti. 9 qershori është propozuar si datë zgjedhjesh nga PDK-ja, kanë edhe një emër për president vendit, nuk po ja bëjnë as pak të lehtë qeverisja në zotit Kurti dhe dukshëm është qeveria radhës që nuk do të arritë që mandatin deri në fund. A do mundet opozita të shkarkoj Kurtin? Në mendimin tim e ka të pamundur, por interesante është që vetë vendosja është vetë ofruar për të bërë zgjedhjet parakoshme. Dhe ky është problemi që në një farë mënyrë ka kapur të themi të çarmatosur opozitën në Kosovë. Po pse do e bënte Kurti këtë? Sepse ka numrat, duke pasur numrat, duke pasur garancinë e tollovive që ka opozita mes njëra tjetrës. Për shkak ju e dini që LDK-ja vërtet e ka nxjerr kandidatin që është kryetari Abdiçiku, PDK-ja e ka deleguar tek një personazh tjetër, por AK-ja dhe partitë tjetër e tjera janë akoma përzgjedhur procedurën që do bëhen me kërkesë apo zoti Kurti do japi dorëheqjen. Zoti Kurti nuk mund ta japi dorëheqjen. Ndërkohë që zoti Kurti po thot me cinizëm që jam gati, nëse bëni mocion, unë të ofroj njerëzit e mi për një lloj emocioni mosbesimi. Po mendoj që dukshëm dhe zoti Kurti do të shmangi pak vëmendjen dhe mbi gjitha do të lehtësoj veten nga angazhimi i tij dytë më i madh. Për mua është angazhimi që pasaj do liroj jashtëzakonisht, është angazhimi për të bërë asociacionin. Në momentin që zoti Kurti do bëjë asociacionin, dhe në qoftë se ai fiton përsëri më shumë se gjysmën në parlamentin e Kosovës, më besoni nuk e kthen më dot asgjë tjetër. Sepse para ktheu devizën e vet dhe nuk e psoi për kësaj. Po e dyta do ndihet gjithmonë më i fortë. Edhe për ta përfunduar, Ivica Dačić, Marko Gjurić, Miloš Vučević. Kush do të shkonte më përshtat si kryeministër Aleksandar Vučićit në këtë moment? Besoj që Marko Gjurić është individi i cili është gati njëri pothuajse i nështruar ndaj atij njëri cinik dhe thjesht momenti si u sol tashi me letrën, më falni, me
me fotografin me Radojçit, tregon që është një individ I cili nuk I njeh skrupujt. Por të paktën në kujtim me Kosovën ka një kujtim të hidhur. Është kujtimi 26 marsit të dy viteve më parë, kur e kanë marrë zvarr dhe të paktën autoritetet e Kosovës I treguan që Kosova është e shenjtë tashmë për shqiptarët jo për serbët dhe duhet këtë parasysh vendin e tij. Por mua më frikson fakti që ky individ ka marrë lavdërime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si ambasador I Serbisë atje. Dhe këto paradokse janë bërë gjithmonë e më të pakuptueshme për njerëzit të cilët duhet të shikojnë ftohtë situatën. Ndoshta kur Vuçiç flet për 48 orë që do të flasë brenda 48 orësh, ndoshta e ka ndarë mendjen për një prej këtyre të treve që përfliten. Zoti Andoni, faleminderit, si gjithë një kënaqësi. Faleminderit.